Reshjet e shiut me intensitet të lartë kanë shkaktuar një gjendje kaotike sot në Durrës. Shumë rrugë kanë qenë të përmbytura, ndërkohë që është shkaktuar një trafik veçanërisht në orët e para të mëngjesit. Rruga kryesore drejt organit blu dhe spitalit ka qenë sot kritikisht e përmbytur. Mjetet lëvizni me mjaft vështirësi, ndërkohë që kalimi i këmbësorëve nga një anë rruge në tjetrën ka qenë thuajse i pamundur për shkak të prezencës së ujit deri afër trotuareve. E njëjta situatë është paraqitur edhe pra stadiumit të qytetit. Uji ka vërshuar në rrugë për orë të tëra. Mjetet që qëndronin të bllokuara në trafik, uji që vëshoi deri në trotuare. Ishte kjo situata që paraqitej ditën e sotme në Durrës. Televizioni Adrianet ka fokusuar sot disa nga rrugët e qytetit, ku ajo që bie në sy është kaosi që është shkaktuar, situatë që ndodh sa herë që ka rreshje shiu me intensitet të lartë.